Zotja Gjiu, për 2 orë keni qenë në pukurinë e posaçme. Cila është arsyeja vizitës tuaj në këtë institucion? Shkova me intervistuar njërin prej hetuesve për një lan. A jeni thirrur, zoti Haxhiu, jeni thirrur nga SPAK apo ishte si gazetar? Jo, thashë i kam hyrë për t'intervistuar. A kishit këtë thirrje? Jo. Keni ardhur vetë? S'ka lidhje me këtë thirrje kjo. Okej.